Ma ja kon për gjatë rolit Albiona, po? Aja për në Ralta? A, tash po danë me mlu, apo? Kanë me mlu? Mi jam mlu, fjallë të sajnë aqës. Po për në Ralta, e kon në. Jo, veç po të tamë, po dëmë jam mlu, të e kon në. Jo, kipë. Ma, ka këtë thamë për në Ralta? Mua, le. Ha? Jo. Për ma? Le me pension. Në këtë sa, të ishë në nëllë se. Ma, për në Ralta këtë thamë. Spohajna bërë, në këto. Për në Ralta, për e dija. Jemi sërrisë të bashku, pas klipit që e po, po më dëgjoni? Po, po, i shkojmë si fillim, që ka poam aty në klip, krep, fillim është juve, duke folë për Albionën edhe për Kenen, apo? Po, për Albionën edhe për Kenen. Ti nuk po i konsideron shumë të fort, as Albionën, as Kenen, apo? Jo vetëm unë, po ka qenë diskutim që ka qenë në tavolinë, dhe më thënë, së shkap nga unë si diskutim, gjithsesi. Me që ka është marrë vetëm pjesa ime, po flasë për pjesën time, që këtë kohë, kohën e fundi, dhe më thënë, s'kanë qenë të fort, për në syrin tim, sidomos bashkë. Kush ka qenë tjetër pjesë e diskutimet juve? Ka qenë Aleksi, edhe mos gabosha Niko, se së mbaj mund si s'ken, po. Njëm konë ka jatë. Edhe Niko. E qëfar mendime tjera jo ndonë aty juve? Qëfar mendime tjera jo ndonë aty juve? Të njëtat mendime. Njëtat mendime, që nuk i konsideroni lojtuar të fort, Albionën dhe Kenen. Sidomos bashkë. Sidomos bashkë. Po, njëtet mendime, ati se i na besoj shumica. Se këtë kuëm të dy e kalojnë bashkë, edhe nuk përbollin, do anë me banor tjera. Keni tha që mërgime pa magen është maj fort, keni? Po. Pse ka? Po sepse e shof magin si penges për mërgimin, këndë vështrimin tim, sepse munohet me a zënë ato hapsirat, mërgimin në këndë vështrimin tim e shof më shumë në, me juvin edhe me ndoj që magi munohet me a bëj qik pis punën, si me thonë, me a vështrisu pak. Pra te e shë mërgimin ma shumë me juve? Se shof shumë gjeloze dhe me ndoj që edhe pandaj stepet edhe juvi për nga mërgimin, sepse kam halt, me ndoj që me ndonë që mos bojnë pjesë me nda njërë, në qift në qofë se mund të themi dhe pandaj me ndoj që ju vjerë stepër sëse gja zda me nda këta dy nga njëri tjetër dhe mos bënë figur të keqe. Pse, por me ndoj që... Qka ka keni mërgimi me juve nëse juve me mërgimen? Qka po shate? Po shofë për momentin një afrimitet, po mund duken shumë të mirë të dy bashkë dhe besoj që do ishte shumë bukur, po të kishin diçka me njëri tjetër. Unë me syrin tim ashtu shofë që ku kanë një farë simpatie, një farë pëlqimi. Pastaj, a kanë ose kanë, ata mund të pohojnë ose mohojnë vetë, po në syrin tim ashtu shumë duket. Edhe ti po është si pengesë magen? Po, sepse magi duke bërë shumë gjeloze për mërgimin, me ndoj që është edhe juvin e ka step pak edhe juvin zdo në bëja të figurën me mëndin e vetë që po futem unë me styre dyve. E pse po është pengesë magin e jo për shambull Bardhen? Pase me Bardhen e ka vullos juvi që smere më me të. E ka bot qartë këtu publikisht e ke mërgimi, ke një qirë, kurse magi, kurse mërgimi nuk është se ka prej me magin si që ka prej juve me Bardhen. Mërgimi ka shprej pëlqim për magin jam. Pse pra, mas e ty po të pëlqen... Mardhenin me magin, kurse juve me Bardhen e ka prej. Kene, ty po thu që po të pëlqen shumë juve me mërgimin bashkë. Po, shkojnë shumë. Po, e pse pra, i jep shë këshilla magit, shko Sulmaje, ato që po të në teritar. Po me, ashtu kam qef, me u boj qik interesante, boj futi qik spica dhe magit. A, po me ndonë që i ka hi në teritar juve magit? Po teritar, tashi juve vetë është afru me mërgimin, ato rrim bashkë me njëri tjetëri, po kur shof që i gjuhet shumë mërgimit, sigur është bo dhe pak bajat, si shumë herë ju ka gjyte dhe mendoj që është bo pak e bajashme kjo punë dhe mendoj që më mirë ti gjuhet i juvit ose Elhames kur bëhet xheloze për fjalës ose mërgimit. Se kjo është thot, jo bo juvi super femër, super këshue, unë s'jam si ajo, këni anjo po Elhamja, ju ullë mërgimit ke krevati, e këni i gjuhet mërgimit. Sërse po i shko mërgimi këty në krevate dhe hajtë mëse po i thot mërgimit o mërgim, qa në të gjeste që bo. Pra ty duket ma e drejt që pëse jetu e kriju një raport me dikon, mi u gjujtë personit tret, jo personit që jetu e kriju raportin personit me ta. Personit që përkërën raportin, ti mund t'i kërkosh një falë logari, e me ndojë, unë ose një mendim që pse ke këtë afrimitet, a mos kërë ditë shambull, të... Për shambull, veç pe marim si shambull, ti je shumë i ofert me Albionën, për shambull, edhe Albionës për i afrohet një mashkull, ta shte a i kapësh ati mashkullit, apo Albionës?
Po fillimisht i them Albionas na fermitet. Pra, na një ahud, na i provokim, na i kuj, na i gjoh, me thonë drejten se më këshu, ja? Qofsa Albiona mle mu me dije që unë s'kom as i gjoh, po po më vje kuj vet, normal që du i gjuhem mashkullit. Pasaj në qofse shof që Albiona dëshiron të ketë afrimitet në këtë mashkullin, atër po me e Albionën. Ma të dole të mu të më pëzu. Po qa? Një për një din sanë. Ti si ka kove fara logari i Katerina, se më shkollet e mërgimi. Po nga qa kena pa, më dha? Po ti së më kipa shumë sanë që i kena po në më diskutove me mërgimi dhe mërgimi ta tha bines. Në fillim kom vol me Katerina. Shkove direkt ke mërgimi, se se dhe një më shumë gjestë shumë. Fillim kom vol me Katerina, mas ne kom vol me mërgimin. Kjo më tha që s'kom sanë. Praj më sa doli mërgimi ti kërkove logari mes pa. Ja, bëjna shku në shtrat. Shokum, përprem, bes. Katerina, atë Niko, atë ditë në premë ajo... që ka pa atë skenën, më ka thënë që ti pas ke bë këto filtrime që janë, jo une, këtë më ka thënë, këtë më ka gjujtë, e pasaj ka fillu debati që atë natë në dhomë, edhe pasaj ka qënë në gjesë. Këshu ka shku. Ama unë mendoj për këtë muhabetin e Kenit, Halali qofte dhe Kenit edhe Albionës, gjuhen ku duhen me u gjujt, me kriju situata skena, pasaj Erina shiojnë aty nga krevati, për loj super. Për shumë, te keni këtu, do me nxjerë magin jashtë loje edhe i thot, e mbron këtë raportin me juve të mërgimit, te ne do me nxjerë mu jashtë loje e jep më shumë për kraje Nikos, shumë mirë, unë e këshu e shofë. Ti që kam thonë unë për ty, e ke lojën e gjojën? Jo, shumë mirë, jo, për lojën, për lojën këtu, për lojën këtu, po se ti nuk e thua do të magit që i e fut në toritor këtyre, mund t'i thua shumë. Po e magit du me fut në lojën me e nezë, po i them luftotim të mu do me nëzirë, po ti i fut këta të tre më lojë, i fut këta të tre më lojë, ose në një lëvizje taten me një fjalë, në të rinë shef aty, edhe kush do bjeri nga këta, unë e këshu e shofë, në këndë vështrimi ti, unë e shofë kështu. Po pa ty, qa lidhe kishtë, që ku dojgjit? Ore, po komentoj këtë pjesën që fejtë... Po qa lidhe kishtë me mu Albionën, loja, se e fanë kletë, se që shkëmë nga këndë jo të filloj e gjitha, e morë... Katerina, a po mendojnë që kërë i prajtë? Katerina, po mendojnë që halal, për lojën halal që shofë, e me bagi, e mush bagi, Katerina, banor, Katerina, a po mendojnë që këtë strategji për me i qitë njerës për i lojës për e bën keni vetë, apo është në bashkëpunim Albionën? Keni e ka pas këtë strategji që në fillim, me dyshën Albionës i shkon shumë. Pra, dhe Albiona është në këtë strategji? Po. Halal për lojën shumë një. Është bashkëpunëtori a keni, po mendojnë. Në folim i Albiona që s'po të marrë vesë në asgojën se që i... Ti jam po vola kë. Ka nevojë me vol shumë. Ti jam ose ti mase ti se shkojnë këto dy më shumë me njëri tjetrin, ti e ke thonë vet magi, po ha frimet e bukës. A jeni ditë me një me mua? Dita pjesë. Po ha, po tash se jam vetëm unë që më nikshu se po dalim ne ka. Përderisa ata të dy, përderisa ata të dy thonë ne e shohim njëri tjetrin si shok, edhe ti thu magi që i e fut në territor, po magi po që do të kushë fjuhë. Ju vi po të thosh ti kshu, është fut në territor, jo magi se magi aty ka. Magi ka xhelozia, ne bësi kush plas. Se ka pas një marrëdhënie ajo me mërgimin, në platë po se. Bën dëm.